Mos të flasim ma. Për 300 vet është përshkrimi i një kuzhinier që ka qenë i dënum edhe ai. Për 300 vet i kemi bo tëkllinën si ushqim drek, dark, tri lakna. Në kazan, mizie, tri lakna për 300 vet. Mi dhonë kaçamak. Atë që ka kaçamak? Kaçamak me kollomojt. Deri në 200 gram. Jo ma tepër se 200 gram. Deri në 200 gram. Me majt, me bo punën ti tanë dite, tanë ditën nën presionin e diellit. 40 gradë, 50 gradë. Edhe kur ty gjithë ditën bjen dielli në kry, çka metet prej ti? A e din atë grupi i parë që kanë shku atë kanë pas tri gota ujë mrena ditës me i pi. Tri gota ujë. Gota? 200 gram, nuk e di a ka 200, ajo, ujë. Tri gota, 600 gram për gjithë ditën, gjithë ditën prej mëngjesit deri në mbrame kemi bo të njëjtën punë me se më ata që kanë shku në fillim krejt bre e kanë marrë, krejt me tesha, me që kanë pas, që kanë ardhë, i kanë pru prej veneve tjera, krejt ja kanë djegë. Kush hyn një herë në Golotok, ai të përshëndetet mos të kthehet. Një pjesë e mirë, një 3 vjet, ka zgjatë, 3 vjet, 49, të 53-shin. Letrat Asnjëherë le, nuk, familja nuk e kanë ditë ku je ti izolum, në ç'ven je. Për me pyt për ty, o dasht me shku në udë me të pyt, qysh e kam djalin, ku është djali, mirë është, ka bukë, ka gjitha të mirat i ka, është izolum edhe, mirë është. Me qenë keq që kallzojmë na. As që kanë kallzu dhe s'ka pas të drejtë as për letra djali, as për paketa. Me a që dikush mi thonë që qallë babën në anën e ka e ketë familjes.